Ka ndëruar jetë një 46 vjeçar në spital, ai u godit nga dy persona të tjerë pas një sherri të ndodhur 5 ditë më parë. Policia ka shpallur në kërkim dy personat e përfshirë në konflikt, si dhe përgjegjës për vdekjen e 46 vjeçarit. Detajet për këtë ngjarje na e sjell kolegja jon Xhensila Kodra, me cilën do të lidhemi tani në një linjë. Cilat janë detajet e ngjarjes, Xhensila? Qytetet e Gjenta ka qenë ora 2 e mëngjesit të datës 31 mars, kur në fakt në rrugën Vaso Pasha, tu në zonën e ish-blokut, ku dhe ne ndodhemi momentalisht, kanë qenë dy persona të cilët fillimisht janë konfliktuar me njëri tjetrin. Nga sa kemi mundur të mësojmë nga ana e burimeve të policisë, është mësuar por sigurisht edhe nga kamerat e sigurisë, është zbuluar edhe dinamika se si ka ndodhur kjo ngjarje. Konkretisht ditën e ngjarjes në orën 2 të mëngjesit të datës 31 mars, dy personat, konkretisht 25 vjeçari identifikuar si Henry Gjapi, por edhe 46 vjeçari Gentian Talia, kanë qenë duke kaluar rastësisht në këtë zonë, në rrugë, kanë qenë në dy lokale të ndryshme duke konsumuar pije alkolike dhe ja konstatuar të dy në gjendje të dehur. Nuk njiheshin me njëri tjetrin dhe fillimisht janë shtyrë me duar dhe më pas janë konfliktuar me fjalë banale. Përpasoi në fakt ka ndërhyr për të shuar sherrin edhe një tjetër person i cili ka qenë po ashtu rastësi duke kaluar në këtë rrugë identifikuar si Artur Gjolena. Për këtë ngjarje në fakt vetëm mbrëmjen e dieshme ka ndëruar jetë 46 vjeçari Gentian Talia, por ajo çka kemi mundur të mësojmë edhe sipas burimeve dhe deklarimeve që në krye të herës, mënyrën dhe dinamikën se si ka ndodhur ky konflikt me tre persona krejtësisht që nuk njiheshin me njëri tjetrin. Në momentet që ka ndodhur kjo ngjarje, në fakt është shoqëruar edhe 25 vjeçari Henry Gjapi, i cili tashmë është pallur në kërkim për këtë ngjarje. Në momentet që ka ndodhur kjo ngjarje, është shoqëruar Gjapi, 25 vjeçari, në komisariatin numër 2 dhe aty është marrë në pyetje ku ka treguar edhe pse në gjendje të dehur në fakt pas disa orësh që është mbajtur i shoqëruar në komisariat ka treguar të gjithë dinamikën me sa ai natë ditë në fakt në datën 31 mars ka treguar dinamikën me ajsa mbante mend se si kishte ndodhur dhe më pas thënjet e tij janë verifikuar edhe me pamjet e kamerave të sigurisë në zonë. Ndërsa i plagosuri, po ashtu në atë kohë shoqëruar edhe personi tjetër për të cilën tashmë ja referuar materialet në prokurori, por nuk është i arrestuar deri në momentin që do të sqarohen dhe rrethanat e kësaj ngjarjes. Konkretin është Artur Gjolena, i cili ishte personi që ka ndërhyrë për të shuar debatin e momentit, mund të themi, apo sherrin e momentit mes dy personave. Ndërsa pasi 25 vjeçari është shoqëruar për të marrë në pyetje në komisariat, 46 vjeçari Italia është shoqëruar dhe është dërguar në spitalin e traumës për të marrë ndihmë mjekësore. Kjo pasi gjatë konfliktit që ka pasur me 25 vjeçarin, pas disa sekondash, për një moment, paktën sipas kamerave të sigurisë, por edhe burimeve të policisë, mësohet se për një moment ka rënë pa ndjenja në tokë dhe koka fatkesisht i ka kapur në trotuar. Por në momentin që është çuar në spital, fillimisht ka qenë në gjendje stabil dhe pas 10 orësh ka kaluar në gjendje kome dhe fatkesisht për shkak të plagëve që kishte marrë kryesisht në kokë, në fakt vetëm mbrëmjen e dieshme ka ndëruar jetë në spitalin e traumës. Fillimisht kjo ngjarje është referuar në prokurori nga ana e policisë për plagosje me dashje, por tashmë pritet që edhe prokurori çështjes ta hetojë këtë ngjarje në fakt për një tjetër vepër penale, se që mund tjetë ajo e vrasjes nga pakujdesia. Xhensila Kodra, të falenderoj për të gjitha detajet që përsolla.